kërkojmë që Shqipëria po të ishe mundur të bësh një zonë e gjithë elektorale. Po 4 zona, 3 zona, 6 zona, a bëhet Shqipëria? Bëhet. Shka nevoj asë për dushim kushtetus. Që të hapet lista, sepse duke u hap lista, ligji fillon e punon dhe si majoritar. I kemi kërku që të bëhet votim elektronik. Të hudh ky hap për të bërë. Që të votojnë dhe emigrantët për herë të parë në Shqipëri. Pasaj mas 4 vjetë me tjera ju që jeni matëri, kuptoti sigurisht që mund të përmisohet sistemi. Duhet të asemi troç, sistemi zgjedhor që është sot, pra është një sistem toksik. Partit e vogla, nuk u jep shanse. E bën shumë të vështirë që të koalicionohen partit bashkë, jo të mos rrë gjitha në një koalicion, po në një koalicion vetëm apo më shumë, u a bën të vështirë mundësin dhe i lë që të përballen me një mekanizëm që është shumë sfidus për partitë e vogla, mos them që i shfaros. Në 4 vjet kanë regjistruar, pra në këtë periudhë, në fakt ligji është i vitit 2016 për regjistrimin e shtetit që banën jashtë, 18.000 shtetas shqiptar. Pra është e gjitha lidhet me pamundësimin e çdo mekanizmi përfshirë votën e emigrantëve, që është baseni më i madh i votave të lira në atë që u tha. Pra jo të lira në para, po të lira sepse nuk i kap dot. Çdo lloj mekanizmi që mund çojë në rotacion politik duhet të thënë jo. Dhe ky është statusi i kësaj reforme.